Të nderuar shikues, u rikthyem në studio me personalitetet e ditës për sot. Në fakt, sot kemi nderin dhe kënaqësinë që në studion tonë të kemi dy personalitete të cilët na kanë nderuar me prezencën e tyre. Kam nderin që përpara jush të prezantoj zotri Erik Leuras, që është deputet në Parlamentin Kantonal të Zhenevës. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Bonjour madame, enchanté. Dhe njëkohësisht kemi nderin që të kemi ambasadorin e paqes, njëkohësisht koordinatorin e protokollit dhe presidentin e Institutit për Zhvillim dhe Bashkëpunim me Seli në Francë, zotin Tahir Shabani. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Mirë që u gjetëm, faleminderit për ftesën, shëndet mbarësi dhe suksese me angazhimet e juaj, një staf i mirë i mrekullueshëm me kapacitet dhe profesionalizëm. Ju faleminderit shumë dhe për kontributin tuaj që çdo herë që ndodheni këndë nga ne, na vizitoni dhe jeni pjesë e emisioneve tona. Kjo na bën që ndihemi mirënjohës ndaj jush. Kënaqësi. Faleminderit. Atëherë unë do të dëshiroja pak fillimisht të zoti Shabani, meqense sot do t'ju kushtimisht të shfrytëzojmë edhe në pozitën e përkthyesit, meqense zotri Erik nuk kupton në gjuhën shqipe. Atëherë do dëshironim pak ta pyesim në lidhje me qëllimin e vizitës së tij fillimisht në Kosovë. Voilà, on va profiter de moi de l'occasion de traduction. Le but de la visite, cher Eric, au Kosovo, est-ce qu'on peut leur parler un peu déjà? Oui, alors nous sommes venus ici pour l'université AAB qui a reçu de notre part 3500 livres en français pour faire un petit coin de bibliothèque française. Voilà, ka qenë qëllimi i mirë shkëlqyer për studentët e universitetit në Kolegjin AB, 3500 libra për kondin e frankofonisë. Voilà. On avait déjà fait la même chose pour l'université de Pristina, c'était 2500 livres, juste avant le Covid. Et puis ma foi, on va continuer parce qu'on pense que le livre, c'est quelque chose qui dure. Dans 50 ans, on pourra le lire, on n'a pas besoin de batterie, on n'a pas besoin de computer. Et puis un livre, il peut être lu par beaucoup de monde. Donc pour développer une culture, c'est vraiment quelque chose d'essentiel. Shumë e rëndësishme zhvillimi i kulturës në libër mund të përdoret edhe më 50 vite. Nuk është sistemi vetëm elektronik lexohet, po edhe libri ka thesarin e vet ditorisë. Për këtë kena kontribuar edhe për Universitetin Hasan Prishtinë në vitin e kaluar gjatë Covidit 2500 ekzemplar dhe do vazhdojmë me universitete të tjera. Në fakt, cilat vende keni vizituar në Kosovë edhe pse pikërisht ato vende? Et qu'est-ce que vous avez visité comme visite au Kosovo et lesquelles villes aussi? Qu'est-ce qu'on a vu encore aujourd'hui? Bon, ça fait plusieurs fois que je viens au Kosovo. J'ai beaucoup aimé Prizren. J'ai trouvé que c'est une très très jolie ville, très agréable. Et là, on vit dans une petite ville qui est sympathique, qui s'appelle Ferizaj. Voilà. Je commence à connaître petit à petit le Kosovo. Pastaj vizitojmë edhe qytete të tjera. Et dernière visite, c'était la ville de Viti. Sot ishëm te kryetari, na priti kryetari zotit Sokolaliti edhe mori zoti Levra, presidenti parlamentit të Zhenevës, një mirënjohje nga komuna e Vitis për një mirënjohje për bashkëpunim dhe mbështetje. J'étais présent quand Madame Calmiret, la présidente de la Confédération, a reçu son petit square à son nom à Viti, parce que nous sommes amis avec M. Sokolaliti, le maire de Viti. Jemi miq me kryetarin e komunës së Vitis dhe kur u zgjedh qytetare nderit zoja Mishlin Kalmire që lëboj për njojnë e Kosovë nga vendet e para kur u pavarësu, edhe morëm pjesë edhe në atë inaugurimin e saj, ishte nder se Sokolaliti është një pjesë e miqësisë tonë dhe miku ynë në Kosovë. Në fakt, zoti Shabani, për juve, çfarë do të thonë këto vizita? Çfarë do me thënë kanë, për shembull, të vizitosh Kosovën, ju jeni shqiptar dhe njëkohësisht është vendlindja juaj. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë suksesi në fakt është ky? Që pasi të arrini një sukses në një vend krejtësisht tjetër, të vini dhe ta vizitoni vendlindjen. Është me rëndësi që ne në vazhdimsi jena munduar që ku shkojmë, kur flasim, kur premtojmë dhe realizojmë. Jem konkret nga teoria në praktik. Kjo është dallimi jonë nga shumë delegacione që lëvizin. Vizitat në Kosovë kanë pas mundësin deri tek Komisioni Evropian, qeverit kantonale në Zvicrës, Parlamentin Zvicran, qeveria Zvicrane, Bashkimi Evropian, Franca, u zgjeru një bashkëpunim i vendit tonë me vendet e Bashkimit Evropian dhe Konfederatën Helvetike. Përse përket zgjerimit dhe me stafet akademike, universitare, me kulturën, me ekspozita,
Ku flasëm të letërsia, kemi organizu disa vite panairin e librit dhe të kulturës Francë, e sot po kemi mundësi edhe ta ndihmojmë me letërsi. Uroj që këto bashkëpunime dhe mbështetje të vinë edhe tek Universiteti Tetovës për studentë dhe të zhvillohet frankofonia. Përballë kësaj ka edhe shumë projekte bashkëpunimi, pastaj do vijmë edhe vizitën tonë të fundit të Tetovës që na priti kryetari zoti Kasami. Kjo ishte nder dhe kënaqësi që i hapëm edhe një rrugë mundësi vizitave zyrtare. Përveç vizitës në Kosovë, nëse nuk keni të shtoni diçka tjetër, sigurisht dhe zoti Erik nëse nuk ka diçka tjetër të shtoj, unë do dëshiroja të kalonim tek vizita juaj në Maqedoninë e Veriut, konkretisht në Tetov. Qëllimi i kësaj vizite? Voilà, si on n'avait pas d'autre chose à rajouter pour Kosovo, on va parler de la visite aujourd'hui à Tetov, c'est important. Bien sûr, bien sûr. D'abord, j'aimerais beaucoup remercier Monsieur le maire pour son accueil qui était très chaleureux. Nous avons eu une excellente discussion avec lui. Et nous espérons que grâce à Mevaïb, le directeur de la télévision ici, eh bien, nous pourrons développer quelque chose avec la ville de Tetov parce que, serait-ce que pour des livres, déjà, on a des possibilités de développement. Et puis, il y a d'autres secteurs qui peuvent vous intéresser. Et nous, on va jouer le rôle de contact, comme on l'avait fait pour l'université de Pristina. On a fait connaître le recteur de l'université de Pristina, on l'a mis à Genève, il a connu le recteur de l'université de Genève pour établir les premiers contacts, pour faire des échanges. Sot ishte kënaqësi duke falendëruar dhe zotin Mevaib Abdio, drejtorin e televizionit Koha, i cili na ndihmoi për agjendën dhe vizitën me kryetarin e komunës. Për neve ishte një nder e kënaqësi që të filloj mundësinë. Ato që kemi pas mundësi t'i bëjmë me Kosovën, me Universitetin Hasan Prishtina, vizitën Prishtinë, Zhenev, mund të realizojmë edhe Tetovën. Ishte një takim i shkëlqyeshëm, ku morëm edhe mirënjohjen na nderoi kryetari, e falenderoj na përzemërsisht për pritjen dhe angazhimin e tij dhe vullnetin politik që të bëhen ndryshime në qytetin e Tetovës. Jo sot, jo kur ka nevojë ndryshime vendi. Ne i sigurojmë që do ta mbështesim me agenda preliminare, diplomatike, protokollare, nga Zheneva ndërkombëtare, Franca dhe Bashkimi Evropian, duke trajtuar edhe politikat rajonale në zonat ndërkufitare mes Kosovës edhe Tetovës, zgjidhet edhe një komunë andej që zhvillohen këto zhvillimi i turizmit, zonat e ndryshme, të vihet me delegacione për zhvillimin e ekonomisë, bëhet një studim i fizibilitetit dhe zhvillimit ekonomik. Do thot kjo që keni ndërtuar tani më besoj ura bashkëpunimi dhe me komunën e Tetovës, apo? Ça démarrait le pont de coopération avec la ville de Tetov, on va remercier avec reconnaissance. Mais bien sûr, on va essayer vraiment de faire quelque chose parce que nous, en Suisse, on ne parle pas beaucoup, on est assez sobre de ce côté-là, mais on essaie d'agir. Ne në Zvicër nuk flasëm shumë, jemi rrimë ambrellë, po në nëhije, se po mundohë me reagu dhe të veprojmë ato që mund të bojmë. Për këte është nderë edhe për shikueshmërinë e televizionit Koha, se nga një mirënjohje ke marrë, kjo vjen, është një mirënjohje nga shekulli 16, është një punim i shkëlqyer, flet për periudhën antike dhe qytetin e Tetovës. Një mirënjohje nga shekulli 16 të trashëgimisë kulturore është nder për neve edhe për zotin Erik. Erik, c'est une reconnaissance pour toi merci, et pour l'amitié entre les peuples. Do me thënë janë këto themi dhurata, të cilët do të kenë një rëndësi shumë të veçantë edhe për juve, sidomos edhe për zotin Erik, besoj. Les souvenirs des cadeaux de la part de M. Mlimer, ça compte beaucoup et ça permettra aussi d'avancer quelque chose dans le programme de coopération. Mais on ne va pas l'oublier, je le dis, si on vient ici et puis le maire nous fait l'honneur de nous recevoir, c'est qu'on a vraiment envie d'aider au développement, parce que si on a quelques possibilités, c'est un devoir. Se kemi disa mundësi, është një përgjegjësi dhe një angazhim. Vizita jonë këtu do të thotë se edhe mbështetja dhe përkraja do vazhdohet ndaj komunës dhe kryetarit. C'est une manière de rendre aussi à toute cette population kosovare qui est à Genève, à peu près 16 000, il y a aussi des gens de Macédoine qui font du bon travail en Suisse, qui ont apporté leur travail. C'est aussi une manière de leur rendre un petit peu ce qu'ils nous ont donné. Si popullsia e Kosovës si në Zvicër, edhe nga Maqedonia, nga Tetova, të cilat ata punojnë e veprojnë, janë një potencial për zhvillimin e komunës juaj,
edhe të ta do mundohem ndikojmë dhe veprojmë që së bashku me ta të avancojmë programet e bashkëpunimit dhe vizitat. Do thënë përveç vizitës në komunën e Tetovës, sigurisht vizitës dhe në televizionin tonë që gjithmonë ju mirëpresim, cila është agenda tjetër do me thënë këtu në Tetovë, apo nuk keni parapar diçka tjetër për vizituar? On pas prévu d'autres agendas à Tetov, ici la visite, et ensuite on va se rendre au Kosovo et demain retour à Genève. Voilà, c'est ça. C'est court, mais c'est comme ça. Vizitat janë shkurta, ka qenë sot takohemi 2 kryetar komuna, është mund e quaj për herë të parë, mes Kosovës e Maqedonisë, është një moment i veçantë, përshëndes 2 kryetarët e dhuroj që nga vitinja Tetova të bëhen një vizitë përbashkë në Zhenevë. Me këtë ju bëj apel publik 2 kryetarëve, se është simbolike, po shumë do me thonë se për diasporën tonë, për ata që veprojnë në Zvicër. Moi je fais un appel qui tous les 2 élus entre Vitigny et Tetov qui viennent ensemble tous les 2 nous visiter à Genève. Et puis tu veux leur dire qu'on part demain, mais ils vont devoir encore nous supporter parce qu'on va revenir. Ne do thojmë nesër, po do të na përballoni se ne do vim përsëri. Do t'ju falenderojmë përzemërsisht për kontributin e ju mediatik dhe të drejtë tek qytetarët dhe popullata. Televizioni e Koha ka marrë përmosa ndërkombëtare deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. TV Koha s'est vu jusqu'à USA, en Europe, on discute pas. Në fakt, duat të flasim edhe pak në lidhje me Tetovën në përgjithësi, me qenë se Zoti Shabani nuk është hera e parë që ju jeni në Tetovë. Cilat janë vlerësimet që ju keni për qytetin tonë? Është vështirë në këto momente kur shifet komuna Tetovës është udhëhequr nga një kryetar i shkëlqyer, po pa këshillin bashkiak, pa asamblist. Edhe këto vështërsitë vrehen kompetencat e veprimeve, ku është votimet e ligjit, kalimit e procedura protokollare, buxhetore, vështërsitë. Unë e bëj apel të qytetarë të jenë më tolerant, se gjetëm një kryetar që ishte një ekonomist i shkëlqyer, i bëm ftesë të vizitojë organizatën botërore të tregtisë, të shikohet edhe vizioni i diplomacisë ekonomike. Duhet të jetë një prioritet në Kosovë, ku vendos vetes diplomacia kulturore ekonomike do të jenë një nga prioritetet për vitin 2022 pas Covidit. Edhe Tetova ka humbur shumë gjatë periudhës Covidit. Investimet nga jashtë të rëna, kapitalet nga diaspora mungojnë. Edhe tani duhet me 2 shpejtësi me vrapuen, jo vetëm kryetari, po edhe gjithë menaxhuesit të ekonomisë dhe të zhvillimit të vendit. Shpresoj për ditën më të mbara për këtë vend dhe një zhvillim ekonomik. Do me thënë, këtu do të përfundoj dhe agenda juaj e takimeve për këtë vizitë, le të themi, të delegacionit tuaj, që do të thotë, ashtu si shtatë, nesër do të ktheheni në Zvicër, besoj. Nuk është se do të vizitoni dhe ndonjë vend tjetër. Për momentin ne do kthehemi në Zvicër duke përcjell mesazhin tonë edhe tek diaspora, se tani do vini nga pushimi do vinë, do t'ju pushtojnë diaspora. Ata do vinë për zhvillim, ata do lënë, do investojnë, do punojnë, do qëndrojnë, edhe gjithë ato kapitale ka mungu si në Tetovë, si në Farizaj, si në Kosovë, si në Trojtë Shqiptare. E janë një potencial diaspora. Uroj që diaspora mendon të reflekton pozitivisht për vendin edhe të vinë me investime kapitale. Jo vetëm ndërtojmë pallate dhe të mbyllëm shtëpitë dhe të ikëm përsëri në diasporë. Sigurisht, po. Dhe do dëshironim të merrnim nga zoti Erik ndonjë porosi për në fund apo ndonjë falënderim publik, ndoshta. On voulait un message avant de clôturer l'émission, cher Eric, pour les citoyens au Kosovo, en Macédoine, ici à Tetov, pour Monsieur le maire, pour cet été qui ça démarre diaspora qui viennent pour les vacances. On espère vivement qu'il n'y aura pas ce redémarrage du Covid, parce que ça nous inquiète aussi beaucoup en Suisse. Il y a une nouvelle souche qui nous vient du Portugal, qui a l'air d'être assez virulente. Et on espère vivement qu'on va pouvoir continuer à voyager, voir les parents à l'étranger, et que ça continue pour qu'on ait une saison positive. Mais malheureusement, ça nous échappe aussi un tout petit peu. Pak kemi vështirë për këto vogët e Covidit, po vinë nga pak edhe nga Portugalia. Shpresoj që njerëz kanë mundësi lëviz, takojnë familjarët e tyre, mes në bëhet frenim përsëri nga vjeshta. Mes mungesa e lëvizjes është një mungesë shumë e zhvillimit, njerëzimit dhe lëvizjeve qytetare të aspektit demografik të gjitha këto. Shpresoj që të fillojmë me kapitujt të ri të jetës.
Sigurisht. Kur jemi këtu te çështja e pandemisë, vetëm pika shkurta besoj mund ta elaborojmë se si ka qenë pandemia në përgjithësi në Zvicër, si është menaxhuar dhe unë uroj që familjet e juaja të jenë mirë dhe të kenë qenë mirë me shëndet gjatë kohës pandemisë. Est-ce qu'on peut parler un peu de la période de Covid en Suisse? Comment vous avez pu gérer? C'était pas facile. C'était une période, en tout cas pour la plupart des personnes, qui était extrêmement tendue parce que quand vous êtes à la maison, que vous faites le travail à distance, que vous voyez plus vos collègues, que les liens familiaux se distendent à cause de la séparation, c'était psychiquement assez difficile. Il faut dire que le gouvernement a, pour une fois, agi assez rapidement, on a été aidés. Les entreprises ont pu garder leurs employés aidés par la Confédération, c'est-à-dire qu'ils n'ont pas eu de les licencier parce qu'on s'est dit les affaires vont redémarrer, si on licencie les gens, après on va se retrouver vraiment dans un tunnel, ça va être très difficile. Alors le redémarrage a bien eu lieu, ça a relativement bien marché. Les gens qui ont beaucoup souffert, c'est la restauration, les hôtels, parce qu'ils ont été fermés. Alors ça représente beaucoup de monde, mais pour les entrées d'impôts d'un canton comme Genève, c'est extrêmement peu, c'est 1,5% seulement. Donc l'État n'a pas tellement ressenti de ce côté-là une crise, il a même obtenu beaucoup plus de rentrées d'impôts qu'il attendait. Ka qenë shumë e vështirë periudha e Covidit, se kur të mbyllesh me familjarësh në aspektin psikologjik kanë ndiku tek njerëzimi, zhvillimi i ekonomisë, regresi i ekonomisë në periudhën e Covidit, por kur flasim te aspekti buxhetor, nuk ka pas ndonjë kem të madh shumë negativ tek buxheti i qeverisë kantonale, se ka prek vetëm 1,5% të buxhetit. Për sa i përket që nga institucionet jena ndihmuan, jena mundu me kalu sa ma lehtë krizën, po tek ekonomia ka qenë një përgjegjësi e qeverisë shpëtohet zhvillimi i aktiviteteve ekonomike që mes dështojnë, mes falimentojnë firmat, mbajnë punëtorët e tyre, restorani, hoteleria ka qenë dy sektorë që janë prekur ma shumë, po është përballuar, nuk u ndjerë shumë për linja buxhetore e Genevës. La grande chance de la Suisse, c'est aussi que tout le tissu économique, à 98%, ce sont des petites entreprises, des entreprises jusqu'à 200, 300 personnes, pas plus, qui sont extrêmement souples, capables de changer, capables de présenter des nouveaux produits assez rapidement, capables de s'adapter. Quand c'est des très très grandes entreprises, c'est beaucoup plus difficile. Kur janë firma 200-300 punëtorë mund të adaptohen situata. Zvicra ka një veçori në këtë drejtim, sa të pavarësisht situata mund të ndryshojnë strategjinë e veprimit e punës me punëtorë, me gjithë, edhe shkojnë. Për këto e kena kalu, thotë, e kena kalu lehtë. Dhe zoti Shabani dhe porosia juaj për në fund në lidhje me temën për cilën pak më herët edhe folëm, pra takimet dhe vizitat në Kosovë dhe në Maqedoni, dhe t'i themi fjala juaj e fundit për këtë pjesë. Unë uroj që tri qeveritë shqiptare nga Tirana, Prishtina dhe Shkupi keni tolerancë, ato programet që harmonizojnë mes dy qeveritë, ashtojnë edhe Shkupin, mes Kosovës dhe Tiranës, që kur të flitet për arsimin, kur flitet për diplomat studimit universitare, kur flitet programet e infrastrukturës, zhvillimit, bashkëpunimit arsimor, shkencor, tjetë një program i përbashkët, që nga shtatori sa më shumë të harmonizohet shkrimi, letërsia tek student, tek letërsia dhe përse përket programe ndërkufitare. Dhe këte mund të bëjë edhe një apel, se pozita ndërkufitare të Tovës mund shkon shumë bukur me Prizren dhe zona tjera të Kosovës. Këto duhet bëjnë patjetër, duhet bëjnë apel Ministrisë jashtme, diplomacisë që funksionon në Bruxelles nga Maqedonia e Veriut, që përmes stafit diplomatik bëhet apel edhe nga komunat të Tovës, që zhvillohen programe rajonale, sa atje janë fondet të nivelit 2 të politika evropiane për zhvillim dhe bashkëpunim në zonat ndërkombëtare. E për këtë nuk po shoh shumë veprime, në takime më shumë flasëm për të kaluarën, ka qenë qeverisje me dome, kanë lënë shumë dome, po do të konkretizohem nga sot për të fillu kapituj të ri. Është vërtet se kanë ikë shumë ikë në guvernatorë lokale këta, po ata që vinë mbrapa do të fillojnë me kapituj të ri për zhvillimit dhe integrimit të vendit. Se çdo kush do ta pyesë vetveten ç'a mund bëj për vendin. Mes pyesëm kryetarin, mes pyesëm menaxhuesin e televizionit Koha, sikur të stafet e juaj, secili do të kojë përgjegjësinë e vet. Jo të pytet mbrapa e mbarove punën. Ata që marrin përgjegjësi institucionale do të kenë përgjegjësi, si stafet civile, akademike, politike, diplomatike.
Zoti Erik dhe zoti Shabani, ne ju falenderojmë shumë që ndat nga koha juaj për të na nderuar sërish me prezencën tuaj. Urojmë që në të ardhmen të realizojmë bashkë dhe temat të tjera. Ju falenderojmë për vizitën në qytetin e Tetovës, por njëkohësisht dhe në emisionin tonë. Ju urojmë shumë shëndet. Vous souhaite la bienvenue. Merci beaucoup d'avoir partagé notre émission ensemble. Merci beaucoup de votre accueil. Faleminderit shumë për pritjen e juve, ndërë kënaqësi. Faleminderit edhe një herë shumë. Merci. Të nderuar shikues, pra ishte kjo pjesa me personalitetet e ditës edhe për sot. Ne ndjekim pikën e fundit përshëndetse për sot dhe rikthehemi në studio për t'u përshëndetur bashkë.